Prokuroria e krimeve të rënda mbyll hetimet për rëmbimin dhe vrasjen e gazmend Çollakut, ngjarje kjo e ndodhur në 6 janar 2015 në qytetin e Durrësit. Trupi pajeti gazmend Çollakut, njohur ndryshe edhe si Laert Çollaku, gjend mëngjesin e 7 janar 2015 në afërsi të Fushkrujes, ndërsa për këtë ngjarje prokuroria bën përgjegjës Denis Shtrazën dhe për të kërkoi burgim të përjetshëm. Pretenca ndaj Shtrazës u lexua këtë të premte në gjykatën e krimeve të rënda aty ku prokurori Besnik Muçi me 9 faqe argumentoi pretencën përpara togave të zeza. Në përfundim të hetimit gjyqësor i cili zgjati për mbi një vit, u bën një sër ekspertizash përfshir ADN-n, ekzaminimin e sistemit GPS të automjetit ku udhëtonte Shtraza si dhe ekzaminime telefonike. Vetë Shtraza e mohoi akuzën duke deklaruar se prokuroria s'ka asnjë provë dhe ka bërë një proces të montuar ndaj tij, pasi ai me Çollakun dikur kanë qenë shok edhe në burg e s'kishte asnjë motiv ta vriste. Një tjetër argument i përdorur në pretencën e prokurorisë si provë që lidh Shtrazën me ngjarjen ishte edhe fakti i gjetjes së disa gjurmëve të gjakut në automjetin ku Shtraza dhe Ervin Dalipaj udhëtonin ditën e shoqërimit në polici. Ervin Dalipaj i bashkëpandehur me Shtrazën në këtë proces u ekzekutua pa kjaft pasi nisi gjykimi ndaj tyre tek krimet dhe akuza u pushua duke lënë përballë drejtësisë vetëm Shtrazën. Po sipas akuzës, një informacion konfidencial i policisë së Durrësit se Denis Shtraza ishte plagosur nga gazmend Çollaku dhe për këtë ngjarje ai s'do e falte kurrë, ka qenë pjesë e pretencës së akuzës me të cilën u kërkua edhe burgimi i përjetshëm.